dal për para jush për herë të fundit si kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, të cilin pata nderin ta kryesoj që nga 4 shtatori i vitit 2001. E bëj këtë jo për të luajtur heroin dhe as për të paraqitur për para jush dhe opinionit publik si viktim. Natyrisht, nuk e bëj këtë as për të paguar ndo një bas të humbur me atë që ende quhet gjykat kushtetuse. Një arsye dhe vetëm një më obligon të vi drejt këtij vendimi dhe kjo është ruajtja e dinjitetit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe mbrojtja e moralit të tij. Ngjarjet që kanë ndodhur e kanë cënuar rënd këtë dinjitet. Dhe në moralin tim e besoj se nuk jam i gabuar, është kultivuar parimi se i pari të cilit i takon ta mbroj dinjitetin e një institucioni kur ai sulmohet padrejtisht, është kryetari i tij. Qoft edhe duke dhënë dorëheqje për t'u treguar togave të zeza dhe kujdo tjetër se pushteti është i përkohshëm ndërsa morali është i përjetshëm. U përqendrova në këta element të qesës të nderuar deputet për të evidentuar shqetësimin tim si shtetas i këtij vendi, se mekanizmi që prodhon mentalitetet antidemokratike ende nuk është ndaluar. Metastazat e këtij mentaliteti kanceroz për demokracinë veprojnë ende sot e gjithë ditën. Përndryshe, s'do të derdhej aq shumë merak gjoja për të drejtat e 1 apo 20 prokurorëve para sa ata të përgjigjeshin për disa pyetje të thjeshta. Po ju zotri, sa dhe si keni mbrojtur të drejtat e shqiptarëve? A keni zbuluar dhe dënuar ndonjë nga vrasit e djemve të Vlorës apo të Tropojës, të Përmetit apo të Firit? A keni zbuluar apo dënuar ndonjë nga grabicit e pasurisë së shqiptarëve? A keni zbuluar apo dënuar ndonjë nga kodoshët që shesin vajzat shqiptare nëpër rrugët e botës? A keni zbuluar dhe dënuar ndonjë nga baronët e drogës që kanë punuar përditë në hundën tuaj? A keni denoncuar ndonjë nga gjykatësit që ka falur dhe liruar këta trafikantë apo bashkëpunëtorët e tyre? Këto sulme kundër parlamentarizmit në thelb janë sulme kundër demokracisë. Natyrshëm lind pyetja, pse ndodhin këto dhe pikrisht në këto momente? Gjithë se cili ka një shpjegim individual dhe çdo shpjegim i tillë sigurisht është i pamjaftueshëm, por sidoqoftë komplementar. Unë do të kufizohem vetëm duke u treguar titullin e një libri dokumentar të shkruar nga nobelist i famshëm Gabriel Garcia Marquez, që siç e dini është nga Kolumbia. Lajmi për një sekuestro titullohet libri dhe tregon se si baronët kolumbian të drogës sekuestruan gazetar e politikan, gjykatës e priftri, balerina dhe ministra. Dikush po përpiqet të na sekuestroj edhe ne, të dashur koleg deputet, të sekuestroj parlamentarizmin, të sekuestroj kushtetutën e Republikës, të sekuestroj aspiratat tona për demokraci. Kjo dorë duhet të ndalet. Në radhë të parë, kjo gjë i takon Kuvendit të Shqipërisë. Prandaj sot unë po jap dorëheqjen nga detyra e kryetarit të Kuvendit për të mbrojtur në mënyrën më modeste dinjitetin e Kuvendit dhe për të shmangur çdo rrezik të krizës midis institucioneve. Për ata që ende nuk e kanë kuptuar thelbin e aktit tim, po u them se çështja është tepër e thjeshtë. Duke qenë se gjykata kushtetuese ka marrë një vendim antikushtetues. Duke qenë se ajo i kërkon Kuvendit të rishqyrtojë vendimin e tij të votuar me shumicë. Duke qenë i obliguar si kryetari i Kuvendit ta filloj këtë procedurë në kundërshtim me bindjet e mia, dorëheqjen time e konsideroj si një akt të plot të pajtimit të bindjeve të mia me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ju faleminderit. Seanca tjetër hapet me zgjedhjen e kryetarit të ri, do njoftohet me televizion.